Lideri i Lëvizjes Besa Bilal Kasami deklaroi se nuk ka marrë ftesë nga BDI-ja për bashkëpunim në frontin evropian. Duke folur për politikat qendrore, Kasami në Klik Plus tha se nuk ka marrë ftesë për bashkëpunim me BDI-n, por vetëm thirrje publike që ata të bëhen pjesë e të ashtu quajturit fronti evropian. Nuk ka pasur asnjë ftesë direkte për Besën, por ka pasur thirrje publike përmes njerëzve për bashkëpunim, tha Kasami. Sipas tij, ky bashkëpunim ka për qëllim të heshtë zërin kritik në BDI dhe të mos bëhet pjesë e frontit evropian. Ai thot se BDI-ja kërkon bashkëpunim vetëm kur janë në hall. BDI-ja kërkon bashkëpunim vetëm kur janë në vështirësi, vetëm kur janë në gjendje kritike dhe kjo përvojë ka qenë në vitin 2016, kur ndoshta jo çdo ditë, por në baza javore, kam pasur një telefonat apo një mesazh nga personi i parë i BDI-s, Ali Ahmeti. Por kështu ishte deri në takimin e Tiranës, derisa i zgjidhi punët e veta dhe nga ai moment ai interpreu komunikimin, tha Kasami.